Komuniteti muslimani Shqipëris shtroi iftarin e parë të Ramazanit për këtë vit. Në darkën që u kryesua nga kreu i komunitetit musliman Skënder Bruça ishin të ftuar përfaqësues të politikës, trupit diplomatik, medias, biznesit e të tjerë. Në tavolinën kryesore një vend i veçantë ishte rezervuar për ambasadorin amerikan Donald Liu dhe më pas antar të qeverisë dhe kryetari i Bashkisë së Tiranës Orio Veliej. Në fjalën e ditë kryetari i komunitetit musliman Skënder Bruça falënderoi të pranishmit për pjesëmarrjen, ndërsa uroi që Zoti t'ua pranojë agjërimin. Paqja dhe bekimi i Zotit qofshin mbi ju. Ju falenderoj përzemërsisht që u përgjigjët thesës sonë. Dhe fundajmë së bashku të darkë iftari në një muaj të bekuar për gjithë besimtarët musliman anë mban botës, muaj i Ramazanit, ky muaj i sakrificës, i përkushtimit, i devotshmërisë për agjimtarët, agjërim të pranuar, Zoti e plotësof dëshirat, na sjell begati, paqe, mirësi. Shtrimi i iftarit është një traditë e përditshme e komunitetit musliman në këtë muaj të shenjtë të sakrificës.